Përshëndetje, unë jam Albana. Sot mora një lajm që ma ndryshoi jetën. Kanceri u largua nga unë. Jam shumë e lumtur dhe mirënjohëse. Kush më uron shëndet, Zoti e bekoftë. Përshëndetje, unë jam Albana. Sot mora një lajm që ma ndryshoi jetën. Kanceri u largua nga unë. Jam shumë e lumtur dhe mirënjohëse. Kush më uron shëndet, Zoti e bekoftë.